Buongiorno. Parlo in italiano perché comunque qui siamo in territorio italiano. Un caloroso benvenuto a tutti, e specialmente ai giornalisti italiani. Sidomos per gazetarët italian. Lasciatemi esprimere më lejoni të shpreh lehtësimin dhe kënaqësinë time që t'ju shoh të gjithë dhe këtu shëndoshë mirë në këtë zonë që sipas një gazete italiane e cila merret me të nesërmen, zemra thelbi i kriminalitetit shqiptar është vendi ku veprojnë klane të cilat lidhen me trafikun e qenieve njerëzore. Më duhet ju rrëfej që e kemi marrë shumë seriozisht këtë zbulim shqetësues dhe me qënë se gazeta e të nesërmes thoshte edhe që prokuroria po merret me zbulimin e këtyre klaneve, do të thotë që po merremi së bashku me prokurorinë për krimet, prokurorinë e posaçme për krimet e rënda dhe na siguruan që ky klan nuk ekziston as në këtë zonë dhe as në vende apo zona të tjera të Shqipërisë, ku sigurisht veprojnë grupe kriminaliteti, por si pas prokurorisë së posaçme e cila është pjesë e rrjetit Eurojust, nuk ekzistojnë premisat për të folur për një mafje shqiptare, një koncept ky mjaft i përdorur kohët e fundit për të hedhur balt mbi Shqipërinë, por duke cituar kreun e prokurorisë posaçme shumë të nderuar, nuk mund të themi që në këtë vend ekzistojnë struktura të cilat ungjajnë organizatave mafie të llojit Cosa Nostra, Ndrangheta, Camorra apo Sacra Corona Unita, sepse grupet e kriminele shqiptare nuk kanë një hierarki të tyre dhe veprojnë në rrethe të ngushta familjare apo shoqërore. Dhe nuk mund të mos e shfrytëzoj këtë rast për të shprehur trishtim për vetëm gjysmë të vërteta, të cilat janë thënë në mediat italiane, përfshirë këtu shërbimin publik italian, mbi Shqipërinë. Me qëllimin fare të qartë për të hedhur balt mbi këtë vend, për të sulmuar marrëveshjen mes dy qeverive, marrëveshjen e bashkëpunimit në luftën kundër migracionit të paligjshëm. Duhet të kenë tur, pra të turpërohen të gjithë ata që të drejtën demokratike për ta kundërshtuar të marrëveshje e kanë shndërruar në një abuzim të pushtetit të katërt. Dhe kjo në kurriz të shqiptarve, të Shqipëris dhe të vetë publikut italian. Falenderoj të gjithë ata që kanë treguar solidaritetin e tyre ndaj nesh. Ka marrë mesazhe të shumta nga miqë në Itali, në botën e kulturës, të sportit. Kundrejt ati lumi balte të shpërthyer ndaj Shqipërisë dhe ndaj qeverisë tonë, qeverie e cila mund të ketë mbi vete të gjitha mëkatet e botës, por kur nuk ka pasur mbi vete mëkatin e një ditë të vetë me paqeje dhe në luftën kundër krimit, dhe asë mëkatin që të kthej kurrizin kur i është kërkuar të ndihmoj Italinë dhe jo vetëm Italinë. Dhe më duhet ju tregoj që diku disa qindra metra prej këtu, në një hotel të madh, jeton me shpenzimet tona tashmë prej 2 vjet e gjysmësh një komunitet afganësh. Janë gati 350 njërës që janë larguar vdekjes pas rënjës së Kabulit dhe që janë mikpritur dhe pranuar nga Shqipëria me mira, njërës të cilët asë një prevendeve antare të NATO-s nuk pranoj ti pranonte. Një pjesë e mirë tyre janë strehuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Kanada, ndërkohë që çdo të premte mbërrin një avion
fino a 120 persone, 90 apo deri në 120 persona, da 3 a 6 mesi, të cilët qëndrojnë këtu për një periudhë 3 deri në 6 muaj për të transferuar më pas. Ata të cilët nuk arrin të kalojnë filtrat, mbeten të strehuar për nesh dhe as nuk do t'i largojmë ata, as do të kërkojmë para për ta nga NATO që i bëri ata të ndërronin demokracinë dhe jetën e bukur apo të gjitha të mirat në Afganistan dhe as nga Bashkimi Evropian, edhe pse më duhet ju rrëfej që këto para nuk janë para dhe ashtë shumë ashtë të vogla për arkën tonë. Por, si të shpjegojnë faktin që disa gazetar investigativ apo të kërkimit, vinë këtu dhe nuk i shohin ata. Pra, nuk shohin këta qindra emigrant që i janë vjedhur vdekjes, por shohin fantazma, shohin shpirtra të kriminalitetit që egzistojnë vetëm në mendjet e tyre kur paguajnë biletën për të mbërritur në Shqipëri. Për të informuar publikun e tyre me lajme të shkruar atashmë përparë. It is what it is, ajo që ka është, ashtë, si shdo të thoshte, ishë banori i shtëpisë bardhë. Shdo njëri pre neshë bënë atë që mendonë së është e dobishme. Unë më duhet ju them që jam krenar për Shqiprin që mund t'i shërbej Italisë. Italia ka qenë e dobishme dhe i ka shërbyer Shqipërisë shumë, shumë herë. Dhe nëse ne kemi mundësin për të qenë të dobishëm për Italinë, pra për t'i shërbyer asaj një herë, dy, tre, atëherë, le ta shfrytëzojmë këtë mundësi dhe ta bëjmë këtë me zemër dhe me bindjen që deti mes Italisë dhe Shqipërisë nuk është një hapësirë e cila në ndanë, është një hapësirë që në bashkon dhe kjo për mira vitesh. Dhe në një qast kaq të vështirë, jo vetëm për Italinë, por për gjithë Evropën, ne jemi shumë krenar që mund të japim ndihmën tonë jo si evropian të bashkuar brenda BE-s, por si evropian me BE-n. Sepse në fundit, askush nuk vendos nëse ne jemi evropian apo jo, e ka vendosur askush nuk ka vendosur të Shqiprin dhe Shqiptarën në zemër të Evropës. Pastaj, sigurisht, mund të diskutojmë për çdo gjë dhe mund të kemi dyshime për çdo gjë, qoftë edhe mbi mirësinë që kjo marrëveshje ka, nëse do të jetë diçka me vlerë apo do të jetë një gabim. Nuk e di, por si do qoftë, nëse do të jetë një gabim, do të jetë një gabim i bërë me zemër dhe jo nga logaritjet e egra. Ndërkohë që në vënd që të flasim e të flasim, ne o përpoqëm të bëjmë, pa pasur pretendimin që të zgjidhim këtë problem kaq të madhë të migracionit në Evropë, por nga ana tjetër pa ndënjur në vënd të thjesht duke biseduar e folur për këtë si që bënin dikur priftërin të Konstantinopojës e flisnin për seksin e ëngjërve, ndërkohë që muret e qytetit ishin bërë gjithë vrima nga goditjet. Por duke u përpjekur që të ndërtojmë dhe të shtojmë diçka konstruktive. E pra thënë kjo, shpresoj që il tormento shpresoj që të mund të kuptohet trazimi që kam në shpirtin tim
Për faktin që kam jetuar si kryeministër i këtij vendi, të gjithë këtë spektakël gjysmë të vërtetash, që janë gënjeshtra falsitete të mëdha dhe çastet e një balte të pamerituar ndaj shqiptarëve dhe ndaj Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër, duhet të falenderoj Gjorgjën, presidente del Consiglio di un paese kryeministre e një vendi me të cilin jemi të lidhur në mënyrë të pa ndashme, të pa shlyeshme, për të gjithë afeksionin dhe për të gjithë vullnetin e mirë që ka treguar teksa e ka shoqëruar Shqipërinë në rrugtimin e saj të plot drejt Bashkimit Evropian. Italia ka qenë gjithmonë avokati ynë më i rëndësishëm në Bruksel. Dhe të kesh sot këtu nderin të jemi të dobishëm, është diçka që ne e shohim si një bekim. Nga ana tjetër, më duhet ju them që për ne, këtu në Shqipëri, nuk ka të bëj ngjyra e forcave politike të cilat qeverisin Italinë. E ka qeverisur Italinë e majta, qendra e majtë, e djathta, qendra e djathtë, janë këmbyer pozicionet e tyre në bazë të vullnetit që populli italian ka pasur, por me të gjithë kemi pasur një marrëdhënie vllazërie dhe të gjithë kanë bërë më të mirën e tyre për të na ndihmuar. Kjo duhet kuptuar mirë edhe nga shokët e mi të dashur të të majtës italiane, sepse kur ata bëjnë shprehin konsiderata për mënyrën se si vepron qeveria shqiptare kundrejt Italisë, duhet edhe të kuptojnë që tesera e antarësimit në një parti dhe në një fush politike, veprimi në një fush politike, nuk kanë të bëjnë. Për ne, qeveria italiane ka qenë, është dhe do të jetë gjithmonë qeveria e një vendi me të cilin në lidh një miqësi shumë e veçantë dhe një aleancë strategjike që ne duam ta zhvillojmë dhe ta fuqizojmë hap pas hapi. Okay? Dhe nëse gabon qeveria italiane, ne marrim pjesë në atë gabim pas një ngurim. Por letë mos e kthejmë këtë në një çështje politike të përditshme dhe në një çështje gabimesh që janë një tjetër arsye për të ndjerë si në shtëpi kur ndjekim politikën italiane, sepse jemi shumë të ngjashëm. Një ngjashmëri e cila ndonjëherë të bën të mendosh, po pse nuk i bashkojmë dy vendet tona në një dhe kështu të bashkojmë edhe partitë politike, edhe gazetarët, dhe le të bëjmë një fest të madhe gjysmë të vërtetash edhe punë të përbashkët. Faleminderit. La parola dhe tani fjala për kryeministren.